Mirëmbrëma të gjithëve, ju përshëndesim nga emisioni më i ri këtu në Channel 7. Do të jemi së bashku çdo javë me mua Elena Tarën, por gjithashtu edhe me kolegen time Bezi Shena. Mirëmbrëma dhe përshëndetje të gjithëve. Ja ku startojmë sot emisionin Time to Play që do të vijë çdo të mërkur në orën 20:45 në Channel 7. Ajo çka ne do të trajtojmë në këtë emision është argëtimi për të gjithë. Ne vim çdo javë pranë jush për t'ju argëtuar, do të jemi çdo javë në vende të ndryshme, normalisht edhe me të ftuar, do të kemi disa lojra të cilat do t'i zhvillojmë gjatë emisionit, por gjithashtu do të diskutojmë edhe për jetën personale të ftuarve. Edhe si mund ta shihni, sot kemi dy të ftuara. Kemi Kesi Skëndo e dashur mirë se erdhe. Edhe Fioranda Gjoqa, përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Ne do të flasim pak me vajzat, do të diskutojmë për jetën e tyre dhe gjithçka që ato duan të rrëfejnë në këtë emision. Atëherë Kesi, sa vjeç je? 17. Je në gjimnaz? Po. Te cili gjimnaz? Gjimnazi Shapur. Kuptoj. Viti 2 gjimnazi Cili Shapur. Përshëndetje edhe një herë Fioranda, na prezanto pak më shumë veten tënde për gjithë publikun që na ndjek. Për çfarë ke studiuar? Unë qënë Fioranda Gjoqa, jam 28 vjeç, kam përfunduar studimin për ekonomik turizëm dhe aktualisht punoj në një parukerie stiliste. Shumë mirë. Kemi në fakt dy mosha të ndryshme në emision, kemi pak diferencë në moshë, por kjo do ta bëjë edhe më të bukur emisionin, pasi do të shohim konkurrencën midis të ftuarave. Ne do të kemi dy lojra gjatë gjithë emisionit, normalisht do të krijojmë dy mini skuadra, le të themi, do të jenë dy të ftuarat tona të cilat do të jenë pjesë e lojrave, por gjithashtu dhe unë me Bezin do të krijojmë ato skuadrat dhe do të dahemi për të zhvilluar lojrat dhe normalisht në këtë emision do të kemi një fituese. Ne do t'i suportojmë pa diskutim, që kështu unë them të kalojmë për të prezantuar lojrat tona dhe për të filluar të angazhojmë. Të fillojmë pak argëtimin. Edhe normalisht do të ndalemi me një herë tek loja e parë. T'ju bëj një pyetje thjesht fare fillimisht. Si jeni me vizatimet? Jo se shkëlqej, por Mundoheni. Faktikisht ne asien me vizatimet. Tani unë do përpiqem të bëj më të mirën, pastaj se çfarë del në tjetër pjesë. Po, Është shumë le të përpiqemi të gjitha pastaj se Çfarë të presim nga ty? më të keqen. Jo, të mos i nisim të negativisht, do të ndalemi tek Shaka, më e shaka. mira. Mirë. Loja e parë që ne kemi për mbrëmjen e sotme është një lojë me vizatim. Ne do të kemi në fakt disa fjalë të shkruara, të cilat ne do t'i hapim dhe janë surprizë gjithashtu edhe për Bezin dhe për mua. Ne do t'i hapim, do shohim çfarë është shkruar në to dhe normalisht ne do ta vizatojmë, por personi që ne kemi në skuadër duhet të gjejë se çfarë ne jemi duke vizatuar. Besoj që le të sartojmë edhe për të zbuluar edhe ne se çfarë fshihen ato zarka. Filloj me lojën e parë, ja ku ndodhen zarfat mbi tavolinë. Unë pa diskutim që do të jem në lojë me Fiorandën dhe Elena me Kesin. Elena, Kam deri ta shkartoj Po lojën. patjetër. Okej, unë po zgjedh një zarf, ndërkohë po marr edhe tushin këtu. Zit pak, mos e nis pak në e parë. Jo, pa nis nga e para, nuk po bëj teka. Okej. Besoj gocat e kuptuan pak a Në shumë qoftë se unë do jep nga një detaj të vogël, tani do kuptoj me një herë se çfarë ishte, gjithsesi në këtë zarfin, po e lëm një që ta tregoj në fund të vizatimit tim të famshëm. Dua t'i them lojtarëve që në dispozicion është 2 minuta kohë për të gjetur se çfarë është fjala e shkruar. Ndërkohë që unë do jem duke vizatuar, do hidhni ato me dy mentuara se çfarë mendoni se unë po vizatoj. Atëherë po startoj. Unë tani po vizatoj, shpresoj që të kuptoni diçka nga vizatimi im. Këto duhet ishin drejt në fakt. Kështu ta merrni me mend, po unë po i dem në dorë të lirë, kështu që po dalim pak shtëndër. Rrugë.
aty afër. Shkallë? Vazhdo mendo akoma. Okej, unë po e plotësoj këtë ndërkohë sta kam zgjedhur këtu të vazhdoj këtë vizatim. Çfarë vendosesh deri tani? Rrugë dhe dypem? Mirë, këto filmat janë për të të orientuar ty në fakt. Okej, po vete diçka tjetër. Nuk e di se Samir do ta vi, por gjithsesi. Mundo, Elena, mundo ta dëgosh. Do jam maksimumin tim në vizatim. Minutat po kalojen, sekondat. Më duket se po humbisim. Nuk je në fund, Elena, po. Është elimituar koha që kështu. Shivere diçka këtu, nuk e di tani sa mi duket. Shidani, kjo gjëja këtu kalon këtu. Çfarë mendon? Jo, mos e ndihmo kaq shumë, mos e ndihmo shumë. Ose zgjidh fjalët për ta ndihmuar, hajde, Diçka po që bëjmë kalon këtu. tolerante. Kjo nuk është as shkallë. As rrugë? Rrugë jo. Po diçka që ka lidhje me rrugën. Kjo gjëja këtu, Më duket se kalon 2 minuta. në rregull, jemi në fund të 2 minutave. Unë gra me maksimumin tim në këtë vizatim në fakt dhe ishte hekuru. Duhet ta shkruaj atje në fakt. Jo, unë po tregoj Pak vagonja duhet i kishte pak më të bukur që të dash kuptonte. maksimumin tim në këtë vizatim. Okej, Okej, jemi këtu hekuru. Mirë, pra kjo ishte loja, mos më imi lojës, fejse nuk e di sa kjo mirë opsion bëra, por tjetër. gjithsesi unë dash maksimumin tim në lojë. Okej, unë Tani shpresoj të dalë më mirë. Do të shoh. S'po bie ndonjë vagon. Kënderin të zgjedhësh tani me që në Tani unë do ta zgjedh, e kupton? Më të shtë mbyllu që edhe sët. Okej. Shpresoj të ndihmoj shumë, të Do ta paktën ke gjithsesi, dhe po se ndihmoj. ua, qa fjale më ka rënë, do të Kujdes mos ta shoj se do quhet me hile atëherë. Talentin. Dhe unë që s'ja kam iden fare se mund ta bëj këtë gjë, domethënë, edhe stafi on që nuk e di Duhet të ku ka qesh- gjetë to fjalët, Duhet të qesh edhe unë pak tani. do që është më shumë se ç'është unë zakon. Okej. Nuk shikoj. Okej. Mirë, të viti qka ajo dhe normalisht do të Okej. kryej hapësirë. E pra, Në fakt, mua po më le një ide shumë të bukur deri tani. Do të jap pastaj atë mendimin se çfarë mendoja deri tani. kjo është një Unë Çfarë mendoj duhem ti që ta ndërkohë se bëj. mund të jetë? Tre me mustaqe. Ta jap një ide se çfarë mund të jetë? Jo, në fakt jo. A ta jap një Unë ide? po mundohem Jo. që ta përshtat, Do ta domethënë. Po mundohem. Unë Ja. bëj diçka tjetër. Po, patjetër. Ja duro. Tu po mundohem të bëj një njeri. Okej, unë zor po e mbajt atë se çfarë po mendoj se është ajo. Është njëri? Po njeri është. Njeriu E bën nga fantazm. mua, domethënë në mënyrë më të lezetshme. Okej, kemi diçka shumë të bukur, një dorë katrore, një mentore. Ishte një garë dreri. Dhe mi e ka. Unë shpresoj të më bie të humbas pak kohë në fakt se e di që çfarë të bëj tjetër. Ta them unë diçka. Për ndim, po mund ta thuash. Jo, për një nuk e kam asnjë ide se çfarë është atë zarf, po Në fakt, po më duket në fakt si një njeri që po mbjell një patate. Jo. Si njëri që po pi cigare dhe është në një kompanion. është fest, këtu po të ndihmoj, është fest dhe ka shumë njerëz, ka Është shumë zjarr. njerëz, ka shumë fëmijë, Viti i ri? ka shumë fëmijë në fakt. Unë po bëj një djalë këtu. Është tullumbace? Mundohem ta bëj kështu. Në festa vitit të ri. Ndërkohë jemi- çfarë janë? Edhe Fest që festohet Përshindjet. me veshje të ndryshme. Karnavalet. bravo. Okej, unë do të kuptoj se ku është karnavali për këtu. Ishte kapelja me kupla që u mundova ta bëja dhe tek fëmijët që u Okej, mundova këto ta në fakt realizoj me që një duken, fustan me
Këto në pak që këtu po duken si Këto ishin kështu, pak doja të bia tullumbase, po nuk më doli kohë. Unë isha afër sepse thash dreri, papagjysë, ishte një Jo, thash, më duk se një patate kur ka të Mirë se në 2900 tënd them shumë fjalë sa unë, që kështu lojtaren e kam parë të dashuruar mbas lojrave dhe kështu e kuptoj. Mirë se unë mori që shaka gjemër. Jo, nuk e marrë Të ftoj pikot merr në moment që do ta gjejnë të ftuarat se çfarë ne po vizatojmë, ose kur të gjejnë ne se çfarë po vizatojnë të ftuarat tona. Unë jam e vetëdijshme që thash jam standard në të vizatuar dhe besoj që dal po aty. Mirë, do na thash pak më me bukuri. Tani është rata e të ftuarave tona që të vizatojnë. Ne do ulemi tani, Ne kemi deri të ulemi. Do po presë shoh dorën tuaj në vizatim. Unë me Bezin dha maksimumin, të njëjtë gjë do bëni edhe ju. Ne do argëtohemi ndërkohë, do përpiqemi të gjejmë se çfarë ju jeni duke vizatuar dhe normalisht kujdes të jepni disa përshkrime që do të parafrohen, por ne nuk duhet të kuptojmë se çfarë ju po vizatoni konkretisht. Edhe si e shihni, ne tashmë kemi ndryshuar vendet tona, jemi pozicionuar unë dhe Bezi në koktuk dhe tashmë kemi dy të ftuarat në kënd të cilat do të vizatojnë. Kënë deri tani së shtin nga skuadra jote të cilën ne kemi saktësuar si skuadra e kushte dhe të themi, ndërkohë unë dhe Kesi jemi skuadra blu. Ti do të zgjedhësh një zarf tashmë, mund të zgjedhësh këtë duash ndash përpari ndash fundit, ndash nga mes. Poraja Kujdes me fjalë mos ta shohë Bezi. Jo, jam kështu. Ashtu sërish. Ska gjë, gjeta një mënyrë tjetër. Tani unë nas. Jo, Do me thënë kjo. Po. mund të vazhdosh. Ke fatin që jemi një vizatues të kaq të mirë, do ta gjesh kollaj. Okej, ja një fat Është mirë. dimër. Tani nuk e di sa më shikon ti atje. Ndale. Jo, se bëra mirë, nejse. Ka problem, rregulloj pak. Ne vuel ja për një ndihmë, Ishte dimër. Do ta bëj kështu si për Jo, si fëmijë. shumë detaje. Jo, Do të them plak bore është aty. jo. Ski. Diçka e ngjashme është aku. Patinazh. Bravo, gjeti. Okej, ju sa po keni fituar pikë. Jeni në avantazh në krahastim me ne, por ndërkohë Sukses Elena, sukses. Më ndërro të lutem, zgjidh një zarf. Ndërkohë që Kesi lexon se çfarë shkruat, mund ta tregosh se çfarë kishte në zarf. Mund ta tregosh te kamera më thjesht. Fjora, mund ta tregosh pak në kamerë fjalën Se që ishte patjetër. patinazh? Ti Kesi mund ta ulësh tani dhe do na tregosh pastaj se çfarë është në zarf. Patinazh. Patinazh. Në rregull, Bezi e gjeti. Fillon. Mund të E fillosh. nderuar. Nuk do të kemi me prasë fjalë. Shpisoj, të kuptoj nga vizatimi. Po favor? Jo. Të lumbaca? Po. E qëta. Ajo që fjalë. Edhe ajo që në kështë që jemi barazi. Jo, jemi ne. Jo, nuk jemi, jo, nuk e gjithë, do të herë në parë. Bezi, mos Po, më dalë të shmejë që tani. Okej. Ne do të kalemi sërish aty, do të kalemi sërish në vizatime, tek Zafri Andës, do të ndalemi në këtë të. Fillon sërish konkurenca. Inshallah dalë më mirë nga radhë e parë edhe t'ja ke marrë dorën. Një vizatim më lehtë. Okej. Mirë, edhe si ju e shihni, ne ndruam sërish pozicionet, kaluam sërish këtu unë dhe Bezi për të vizatuar. Do të ndalemi sërish tek një tjetër zarf, në të cilin kemi një tjetër fjalë të shkruar. Të dalë ty këtë herë ta nisësh? Pa diskutim që po, do e marrë dorën e thash dhe pak më parë që kështu. Ne ndërkohë me pikët, ndërkohë me pikët ne nuk donim të ishim aq tolerante, por ato janë një pikë në avantazh ndaj nesh.
E fituam me Po, jo, djerës. do të fillojmë. Jemi 2-1 për të kuqë tani. Për pak shumë e thjeshtë, ke për ta gjithë. Mos e tregove? Vetëm të lutem një. Okej. Ashtu. Vizaton me dorën e maj tani. Të njerëzit nuk jam shumë mirë, po do ta kuptosh. Po pse do ta thoje që ishte njëri? Po sepse duket. Ja, urdhë, shis, sytë e bukur. Se 2 minuta koka, mo që kështu edhe më tash. Ja dhe buzët e bukura Ja more dorën njerëzve, Ja more, shi. Fjora, do të jap një ndihmë shumë të veçantë këtu. Është djalë. Po duket sikur është një njeri që ka thënë Covidi. Shumë ti. Fjora, është një detaj këtu që duhet ta kuptosh. Ndërkohë që këtu flasin koha fluturuan që mos të harrojmë. Po, më thuaj na një detaj se Po, ja, ikën koha. kuptoj. Mbret. Ti jep detajet. Mbret? Po që të jam mendje. Mbret është shumë Po dalë se unë do ta bëja që më interesant, po njeriu këtu. Gjithsesi do të tregoj për publikun. Po që ti fillon me kamera, unë po vjen një tjetër zar. Po marrë që është në mes. Po marrë që është në mes. Do thash unë zgjidh që në fillim, po nuk më dëgjove. Duhet ta lësoj këtu. Po pse ta vizatoj unë tani? Mirë, po më bëjnë këtu që ta Ka detajet Elena që edhe Casey ti vish në do jap film. në maksimum detaje. Mbreti dim se harrin, po Do ta shohi. Vetëm pak. Okej. pak më anash Elena që ti japësh mundësi Casey. Mirë, unë do të vi diçka këtu. Nuk është vizatoj me do t'i çfarë, shkë dhe më thuaj. I jepi një indikacion se Ti as nuk tet as Këtë e kemi kudo. Po. Ndërkohë prit, se s'është kjo. Këtu. lamp. Ka që madhe shumë më piko më ti. A më shumë çfarë? Jo. Ja tani po t'jem para kësaj? po ti po gjë ti a the vetani? Po t'isha para kësaj, kjo mund të ishte diçka e makjazhit që do lyesha. Mirë, ma tregoj Është edhe. dukshme. Tregoj edhe në Sa kamerë. më shumë të pasqyrën aty. Po tregoj tolerante Elena. Okej, në atëherë me pikë jemi? Si gjithmonë me 2. Një pikë më para skuadra ime, faleminderit e dashur që je kaq e mira si në vizatim edhe në gjetjet e tyre. Kemi ende. Casey mos më zgjidhni se është shaka. Presim nga ty tani, po. Thjesht të stimuloj. Ne do ulemi sërish, ndërkohë që Fardona do të vizatojnë. Jeni gati për raundin e ramës? Gati. Gati. Okej. Do ta shohim. Ja ku jemi në pozicionet tona dhe lojtarët tona në pozicionin e tyre. Le të vazhdojmë me Casey në fakt për të zgjedhur një zarf dhe për ta vënë pak në pozita Elena, ëh? Jo, në pozita nuk do vijem, por të përpiqem të gjej shumë se çfarë po vizaton Casey. Okej. Ha Casey, le të jemi një indikacion. Po sa bëj të vështirë që në fillim? Nuk di ç'të të them. Nuk di ç'të të thuash. Shumë të presim nga vizatimi tani. Inshallah hëna është në anën tënde Elena në këtë moment. Se do mos jetë. Oh, wow. Pem? Shumë peme? Së shqituve jo. Ja, ta shumë duke. Mirë se do të them çfarë më vjen në mendje derisa të Më pëlqen ajo mirë se s'ka vizatuar. Kam luajtur kam qenë vogël. një tjetër si ajo? Po. Atëherë janë makina? Makina. Në fakt unë mendova se i Vistgare? Jo. Po i kënë kohë Elena. Tik tak, tik tak. Mos të pesë. Kështë i mirë. Mos më barazosh. Tik tak. Njerëz. Pak më të vështirë po ja. Casey më të vështirë. Sporti?
Jo. Je shumë larg. Jo shumë larg. Nuk di çfarë të bëj tjetër. Prano humbjen Elena. Lere keste, lere. Stadium? Jo. Unë me zi pres minutazhe në fakt. Rrugë, autostradë. Është Unë me du se atje. Është jemi në limit të kohës. Asaj. Kaluan 5 minuta. Çfarë do bëj? Nuk faj të çka. Është autobus? Elena ka Po kalon? përfunduar koha. Elena, prano humbjen kam mbaruar koha. Mbaroj koha. Çikshu. Çfarë do të bëj atë stacion? Shkova në autostradë, shkova në kufi dhe nuk shkova në stadion. E bravo, e ka për atje. Jo, mua më pëlqen duke menduar në janë vizatimi. Më fal pak, ai makinë. Pak një moment. Pretendoj të ishte autobus me skarota. Se nuk e di do me. Unë dhe që njerës dhe jo shkurë. U mundua, po që... Edhe unë dash maksimumin tim. Po. Mirë, ne tham, nuk jemi jetëtore. Më duhet sepse kam deri që të bëj dhe unë gjithë të përpjekje të tua për të gjetur vizatimin. Okej. Tëra, besoj se duhet ta zgjedhësh një zak. Tani unë sepse kam një dëshirë të marrë të letrën këtu. Edhe ti në mes se di pse. Në të shohim. Edhe lexova që Okej. Lexova që jam bëjur. mos u po. Mos e thjesht deri diku. Në më thënë është e thjeshtë. Përdoret apo jo mos ta them. Lart. Unë e gjeta që Fjora se më ta shikoja dhe pak kur. To janë dale të bëj pak ca yje këtu se E po pse edhe Po duke një vjeto zemër Po tani- kur bëhen, me 4 sema ja. Qoftë ajo nuk do ta kisha thënë ti nuk do ta kishe kuptuar që ato ishin nyje. më fal po se atë se bëra mirë, ja do të shikosh ti unë tjetër dali që se do do dalë të një shumë shumë mirë. Thjesht, është Ja shumë dalë thjesht, nuk se ndoshta pengoj po. Më ka thënë se çfarë është? Janë yje të lartë. Jo, dalë. Përdoret për të parë jetë. Teleskop. Përdore Tash ndihmoj edhe ti. Unë të teleskop. ndihmon në atmosferë, Se diçka të tjetër. thash, Jo, jo. presin njerëzit taj Po, tjumë. tani më shfaqin që indikacion. Ti duhet të flisje më shumë. Mirë. Shiko, po ne doni të sektojmë se ne prap do fitojmë, po që gjithsesi Jo, normalisht po ta tregoni gjithë fjalën, Në fund, jo, nuk është problemi aty, në fakt për ta përshkruar teleskopin, nuk është se ka një Më thosh është çka ndihmon në Jo, hapet si, fizike. po, Do vitë në momenti që mund të ishte një komet apo diçka. Jo, nuk më vinte ajo sepse yjet lart. Yjet lart. Pranoj që në humbje Elena, pranoj. Mos u bëj. Okej, në fakt unë mendoj që të çohemi dhe për ta luajtur ne lo. Jo, më që kemi vajzat atë. Si duket po të ishit prezantuese? Apo ju pëlqen loja? Kështu tani. po shkëndshëm po. Edhe ju po bëni shumë mirë. Jo, pëlqen më shumë të jeni në lojë. Okej, Ne po ju lëm vendin. po ju lëm vende që në fakt, nëse goca dëshirojnë ta luajnë në zarfin e fundit, Keni dëshirë ta luani ju? ne apo do të ta gjeni. Më mirë luajmë. Okej. Në rregull, të rrim rehat ndërkohë. Tani nuk Okej. vazhdojmë tu tek kjo Po, vjen mirë. se do të ketë një problem. Në kratë të kësaj. Si do të shironi? Fillojmë. Po. Në rregull, mund të ishte një Me që fillova atë e parë tani. Është e thjeshtë kjo. Ka të thjesht. Po, Çka ti më Nuk është thjeshtë, që kam inteligjencë shumë të lartë edhe. Kam besim. Tani ta ndaj fletin shumë. Po, okay. Fillo kesi. Valdet i det. Tani këtu. Ani Po është det çfarë është? në det. Bravo. Fitova Elena, fitova. Jo, kjo është diçka brenda kësaj. Unë e kuptova çfarë është. E nuk e kuptova. Elena, jenë humbje Elena, të paktën në lojën e parë. Kemi ende dhe një lojë. Okej.
Kemi Ajo startova mbar. Unë do ta quaja loja e fatit. Sepse aty është kush ka fat ama. Okej, në rregull. Mirë, ne tashmë i mbaruam të gjithë zarfet, vizatuam ne, vizatuat ju. Vajza. Ndërkohë skuadra kushte këtu është para me pikë, por gjithsesi kemi ende kohë. Patjetër. Kemi ende kohë dhe ne ndërkohë do të bëhemi gati për lojën e radhës. Ndërkohë që ne do të pozicionojmë pak ato gjëra që na nevojiten për lojën e radhës, do të kalojmë në një hapësirë publicitare. Falenderojmë Pirpiri Store që u kujdes për dhuratën e fituesës së emisionit Time to Play. Aty mund të gjeni kostumet tuaja të preferuara popullore. Pirpiri Store ndodhet në pazarin karakteristik të Gjirokastrës. Falenderojmë Butik Natalia që mundësoi veshjet gjatë emisionit Time to Play gjatë mbrëmjes së sotme. Te Butik Natalia mund të gjeni trendet më të fundit të modës. Vendodhja, Lagja 18 Shtatori. Jemi rikthyer sërish në studio pasi ndoqëm një hapësirë publicitare dhe tashmë ne do të ndalemi tek loja e dytë e emisionit. Edhe si mund ta shihni, ne kemi disa kuba, disa drejtkëndësh le të themi në dorë. Normalisht edhe këtu i kemi të ndarë sipas skuadrave, skuadra blu dhe skuadra e kuqe. Ndërkohë ju shihni që kemi edhe një tavolinë. Kjo tavolinë nuk është një tavolinë e thjeshtë si mund të duket në pamje të parë, por është një tavolinë e lëvizshme, do thoni ju se e lëvizshme. Do ta zbulojmë sapo të filloj loja. Atëherë loja funksionon kështu. Me që unë dhe Kesi jemi në një skuadër, unë po mbaj kubat ndërkohë që t'i vi në ndihmë Kesit, Kesi do të vendosi një nga këto format këtu. Në moment që Kesi e vendos këtë, vajza, Me qënë se unë jam me skuadrën e kuqe, do vendoset një kub tjetër në këtë formë. Dhe në qoftë se këta kuba arrin të qëndrojnë mbi njëri tjetrin, do vazhdoj sërish e njëjta situatë ku do të vendosen kub mbi kub. Por në moment që ky kub le të themi bie nga ky kub, atëherë kubi me ngjyrën blu humbet, ose nëse bie i kuqi i fundit, atëherë ajo skuadër humbet. Gjithmonë tavolina është në rrotullim dhe sigurisht që loja është pak e vështirë për gocat, por edhe neve që do të angazhohemi në fund për të suportuar. Do të jetë një lojë pak më sfiduese, le të themi, pasi nuk kemi vetëm ne që lëvizim, por është edhe tavolina e cila do na stërmundoj pak lojën. Edhe gocat. Si thoni? Si ju duket pak interesante? Duket shumë interesante. E këndshme por e vështirë. E vështirë, Mos e vit vështirë që ne do mendoj pozitivisht dhe do fitojmë. Jo, por ashtu se jam. Le ta mendimin e parë. Ne dalemi edhe tek pikët, skuadra e kuqe është 5, ndërkohë ne jemi 3. Jeni 2 pikë para. Por kjo do ta quajë tavolina e fatit. Ktu do punojmë sa Tu do ta vendosim, no? Jo, ne tashmë. Forca. Startojmë? Po, le ta startojmë. Jeni gati goca? Kush nga ne dy atë filloj? Po ju respektoj me qeni më pak në këtë. Unë jam tek 2 shri. Në moment që do them edhe njëshi, Mba kubin dhe startojmë. po nis edhe një herë numërimin. 3, 2, 1. Po fillon pak tensioni. Normalisht u bëhet më e vështirë tani. Okej. Iku raundi i parë i lojës. Po. Edhe një pikë për ju, 6-3. Okej, këto s'ka problemi, lëm këtu për momentin. Kemi ende në dorë disa kupa. Okej, mund të merrni edhe këto që janë këtu, s'ka problem. Ne vendosim shumë. Mund të ndihmoj edhe unë. Qëra? Me që nisëm ne me blu, tani le ta nisim me të kuqen. Okej. Kujdes. Këto i lëm këtu. Le të jenë, s'kam të shumë punë. Jo, duhet të filloj pas. Jo se ka vënë ndryshe. Ja, e sheh? Okej. Okej, filloj. Teknika të ndërmarrë. Kesi forca. Vendosi 2 sërish. Okej, s'ka problem. Po nuk ka problem. Tavolinën, s'ka problem. Po, vazhdojmë. Okej, do të bjeri. Jo. Ma. Ua. Godita në shenjë. Godit e kësaj ere, po s'ka problem. Me 4, ndërkohë unë po fokusuam te pikët. Duke qenë se tavolina e fatit. Okej, vendosim dhe këto këtu.
Do ta sfidojmë pak njëra tjetrën unë e ti Elena këtu. Të bëjmë pak pushim dhe vajza se ma vure në siklet lojtarë dhe ma humba pik. Okej, s'ka problem, po i marr. Ti ke rezervë. Okej, ti ke? Unë i kam, po me që jemi të rezervat. Mirë, mos ta le të këtë një qesh. Okej. Mbaj në dorë të vendosësh tani, në moment që do fillojë tavolina të rrotullohet. Kesi? Mbaj të i vendosësh në moment që fillon tavolina të rrotullohet. Okej. Ne jemi gati. Nuk jemi, jemi 64. Kesi? Te kjo lojë. Do startoj Kesi tani. Okej, në rregull. Vendosi sërish 2. Për mendimin tim. Do t'i mbarojnë edhe S'ka guret dhe problem të sëmohet. Okej, s'ka problem. Jo. I ka shoqja këtu. Vendosi sërish 2. Okej. Nuk do të kështu si mund vendosësh një tani. Thash një. Një. Vendosë një. Okej. Do të bjeri. Qa pas ke? Mjatë kam gojë, Qa pas ke? Okej, mjatë për ju, jeni vetëm një pikë para, 65. Okej. Tot kushet nuk i dua, mund t'i bani. Pak forca, s'det janë qësh fjallës. Një të tira, ndeti kemi rezervë. Në rregull. 65, Elen. Okej, po i bajmë këto. Po na afron Elena. Po gjithsesi jo ngelesh këtu, ë? E çojta tavolina e fatit. Do ta sfidojmë pak njëra tjetrën. Është herë e dytë që ta them që kështu. Po mirë, do ta them unë të tretë. Dua të shfaq pak këtu se. Okej, jemi sërish gati, kush e starton këtë herë? On. Jo. Ti, tani Jo, duhet një sekond. Fituesi. Sekond. Okej, mirë, s'ka gjë, po alëm radhën. Se po afroheni se shumë. Në rregull. Ke kënaqësinë nderin Fiora të startosh. Do filloj tavolina, do fillosh edhe ti normalisht. Atëherë. 3 2 1 startojmë. 2 Kesi. Okej, si. Okej, për ne. E po duhet të startoj shpesh. Okej, e ndalim tavolinë. 7 me 5, përparuat sërish 2. Po sigurisht zemër që kështu startojmë sërish neve. Mirë, ju ishte shumë para, ne ju arritëm gjithsesi kjo nuk na pengon. Nuk demoralizohemi. Po. Okej, startojmë. E ndalim pak tavolinë. Stop tavolinën, ne marrim sërish këto, mund t'i bash në dorë. Tani, ta startojmë ne. Jo, unë them ta startojmë. Startojmë një herë. Mund të vazhdosh Kesi. Po i lam dy herë. Jo problem. Okej, Jo, në kam bërë njerë që do flas. Ta startojmë? Po. Startojmë tavolinën, Kesi vendosi. 2. Sërish. Nuk e di pse më pëlqen të vendos të dy në fillim derisa të bëj pak ajo është. Vendos të dy por me kujdes. Okej, në Kesi e di vetë. Ajo më iku. Më pëlqen të flas. Gjatë lojës. Kesi vendos me kujdes. Prit deri në momentin sa të. Okej. Bravo. Vendos një. Okej, ke dhe këtu. Një. Vendos të pak Kujdes kur i vendos. Okej. Do të bjeri. Jo, si e fati jo. Okej. O të bjeri. Vendosën mbi blum, kujdes, ndiqe. Okej. 8 me 5. Nuk e tokë me ty, jo. Nuk më shtare. Nuk e tokë me ty. Nuk e tokë, po fati që jemi që kështu, që edhe goja mjallë për mua, për skuadrën time, Një herë. Fati filloj 8 me 5. Kesi. Mirë s'ka që se do fëtave vetë në konkurencë me ty. Okej, unë të ftova vetë në konkurencë që kështu Elena bëu gati. Dakor. Tani po startojmë ne. Ta startojnë atë? Po ne do ta startojmë se s'ka problem. që kështu Fiora. Kesi më kalosh këtu të lutem? Unë në ekuilibri nuk jam aq mirë, por me gjithë atë do vi maksimumin tim. Jemi 8 me 5. Skuadra e kuqe është 8, ndërkohë në bluja jemi 5. Okej. Kjo të stimulon do pak që të bësh pak më fort. Jam shpirt luftarak, nuk ndërhyshë. Dhe nuk e di ti si është shpirti im. Do ta zbuloj në këtë lojë. Për aq sa do bëra. Që kjo tavolina e fatit mos më shgënjej. Okej, startojmë. Do ta startosh? Kam po. Mund të bëjmë Merë të të për unë si që shu. Jo. Rregull, çift të kesh. Okej. Edhe çift të kem. Startojmë me tavolinë? I
shoh mbar. Okej, unë po le të ikë. Që nga e vështirë kjo, Elen? Nuk është kaq e lehtë. Shumë e vështirë do thoja. Ti vendos se shtrëmbër. Shtrëmbër plot. Po e le prap. Elena, edhe po ti jem kaq shumë tolerante. Mendoj se duhet të filloni me një tani. Jo, vazhdo me sa të duash. Jo, se do vazhdoj. Një. E dreta. Okej. Unë po marrë disa të tjerë. A, bezi. E shtrëmbërove. Okej. Bravo! Lena. Do të bjeri. Po të dëgjoj. Goja mi. Po të dëgjoj. Okej, ndalim Jo, po pa fituar unë nuk i nga kjo lojë, Elena, që kështu. Mirë, më durim tu sa të duash. 8 Po si me 6. Po si fitove. Po ja që fitova. Okej, e rëndësishme është që jam akoma në avantazh, që kështu. 8 me 6, të vjen në para, okej. 2-2 me kalosh gure dhe mi të lutem. Si ka rezultati në fund, që kështu. Këtë më të mbashë dhe të disa. Shi si mi hedhë gure dhe mi është jo. Shi si mi hedhë, shi. Me dashurit më të marrë. Shpresoj që të kishin akoma pas të lujë. Shoqëria ngele. Loja. Startojëm? Këndëri të startosh tërë. Ndoshta kjo startimi lojës do të të tjeli pa të fitosh. Po, pa tjetër. Startojmë? Do startojmë sërish. Bezi. Po ta të betë fuqise. Forca. Mi qonë të ndarë që në fillim. Do të bashkuar? 8 me 7. Bezi. Që tani me ekuilibri, jam më mirë. Tani mund ta luajmë mund ti pastaj Bezi që të ndroheni. Ka qef. Po, Tjetër. po dalmi të fitoj situatë vështirë. Është rada ime të sërtoj. Okej. Hiqi dorën e tabelina të lutem. Se po bën sigurisht kjo loja tani. Jemi 8 me 7. Jemi Po, Lesa humba, nuk jo. Okej, startojmë sërish lojën. Kujdes në tiqa. Shiko, duhet ishte unë. Kam emocione. Po e le të bëj një xhiro. Okej. Nuk duhet ta lësh, në fakt, se Shi, loja nuk po të ka, vazhdojë po, është e dyta herë. kjo, ju morën më. Po bëmë më pas dhe më po më rëndën, s'është e lehtë. Tani ndoshta duhet të fillojmë me një apo akoma. Unë po marr disa. Se po bëhet manual aty. Okej, fakt është me ne në këtë lojë. 8 me 8. Dalë, se s'kam Po marrë. nuk e prisi ti këtë lojë që të harrije. Edhe një round tjetër me mua. Sigurisht, 8 me 8 mund të lihet loja. Dakor, Duhet një fitues në fund. Ndërkohë duhet vendosim edhe sa raunde kemi. Me që jemi 8 me 8, do të lëmë edhe 3 raunde me këtë lojë. Okej. Edhe 3 raunde. Po. Po ju ndihmoj, ja? Shi sa e mirë. Unë vi bashkë në dorë se më më duhet shumë në fakt. Të lëmë këtu se një të Jam në shkatë të shumë. Tani do fillojmë ne. Është rada jo. Mund ta fillosh. Okej, edhe në shtimja. Mund ta startojmë sërish lojën, ndërkohë kemi edhe 3 raunde. Ky është raundi i parë nga këto 3 raunde. Mirë, Tani fillon tensioni Tani. vërtet i kësaj loje. Kujdes. Fiorandas. Edhe këtu Fioranda. kam mos alloj këtu. Ma bash. Meri dy nga dy sot. Duhet të kem gurën në dorë. Një. Po presim ne. Një. Tani fillon me të vështirësia. Ishte shumë hapër. Kujdes këtu. Ja, do të pyet tani. Edhe të tash kujdes.
9-8 edhe 2 raunde të mbetura. Mos bëni Si thua sikur ta startojmë pak punën edhe case? Po, si të keni dëshirë. Një përvajnë disa. Okej. Okej, s'ka që Se ma bën bien gjitha. Tu të kapën emocionet që tani. Po duhet ta Ke loj. frikë më duket. Duhet ta luajmë edhe unë case këtë lojë. Duhet ta luaj pak. Do ta bësh në raundën e fundit me kesin apo më do përballë? Si do doj case? Nëse se ndjen veten kështu. Jo, nuk është për të ndjerë gati, po unë prit aty. Gjithsesi unë gati jam, gati. Dakor, të sfidoj Jemi në një çdo para. moment. 9-8. Okej. Tavolina e fundit është me ne. Po, kush të don? Respekt për Si të dëshironi? Okej, po e nisun, po Për një sbesi. Respekt për një emision. Për qëndrim. Vazhdo me 2. qeshur. Bezi, si ndjesh tani këto momente që ti ku tavolina së Mos e dëgjoj. Se do të emocionoj. Po ti ke emocione? Jo, kjo shumë e qenë, s'ka emocione. Shikoj që jo. Nuk ka fare emocione. Nuk ka fare emocione. Po le se përgjigjet ditë case. Case mirë. Shiko, Mos më shqetësoni, është ngjyra. Më duket se këtë do bie. Ne bashkë në dorë nuk është aq e lehtë. Të kuptoj. Nuk e kupton, jo. Po e ku qase mund t'jetë si në qyrë? Po ja, nuk e di, më duket të tërheq sa bluja. Të paktonua. Po Preferencat e besoj mia. që e ku që është më zjartë. E zjarrt mund të jetë, por kjo bluja më jep atë ftohtësi në lojë. Duhet vazhdoni me 2 ende, por që qëse si kujdes vendosen këtë pozicion. 9 me 9. Bezi të Do të vazhdoni me 2 ende. Jo. Jo, e nisëm ne dhe përfundojmë. Okej. Është drejt kjo që thos, kështu që. Leja. Shiko, jeshëm shumë pas në pikë. Kjo vajton barazim, 9 me 9. Tani e keni 10 në dorë. Unë dash maksimumin tim, gjithashtu edhe Bezi. Gjithsesi, Le të shpresojmë që të fitoj më i miri këtu dhe të ja lënë më nderoni në fillim të lutem. Mirë, tashmë është edhe raundi i fundit i vendimtarit. Këtu duhet keni pak emocione, por kjo nuk do të thotë që duhet të humbasim lojën Casey. Duhet të vazhdojmë me ende fort, siç vazhduam dhe morëm lojën nga gjysma dhe ju kaluam. Gjithsesi, edhe i kam besë edhe nuk i kam besë gjithë kësaj tavoline këtu, se kjo siç e thot vet në logon e saj Time to Play koha për të luajtur. Në fund të fundit është një lojë, ne normalisht ngelemi mike pas emisionit. Kontributin tonë e dam që kështu forca se Mirë. duhet të fitojmë. Të startojmë, jeni gati? Po. Raundi i fundit. Hajde Casey. Okej, vazhdojmë. Jemi ende me Të 2 vetëm fure. Jo, gjithsej kam kolla këtu. Me ato herë. Okej, merri këtu sërish kurat, unë këtu gati. Kujdes Casey. Kujdes. Ne nuk kujdes. Ne po vazhdojmë atë anksin. Okej, Casey në shot emocionuar Në ndërkohë. fakt, më bjerë më duket. Mirë, u përvosh, me lam një hapësi bosh. Okej. Mendoj se me një. Vendos 2. Okej, prit edhe një herë. Te di Casey atë. Kujdes fjallë, kujdes. Bravo. Vendos një. Ose se të duash, edhe ti. e ke ndorë. Mendoj se është koha për të mbajtur menjë. Okej, vendos një. Kujdes. Okej, mund ta vendosur sepse unë e shoh që mund të kapësh ekuilibrin. Edhe mund të nëzohet, të nëzohet se të nga shumë lak. Nuk Kujdes të bëni ty tani. Mirë, por ndërkohë ta kemi rezervë. Dishe komplet. Okej. Ne po bëjmë një pauzë. do ta Kjo do të pjesë e lojës. Ne po bëjmë një pauzë. Kush mendoni se do fitoj këtu tani? Në fakt, jo. Është guri gjumë është vendosur. Edhe është rada jonë që kështu jemi ne në ankth që do na bie, do humbasim, edhe me gjithë të mund që edhe stresi po heqim tani realisht. Shiko se kjo mund të nisë edhe mund të bjerë direkt, por gjithsesi unë do të mbaj vazhduar, që do kem të sigurt. Me qoftë se që ka të. bie, Ndërkohë, gjatë kësaj kohe që ne po bëjmë një pauzë, do të ndalemi tek një njoftim për sa i përket emisionit. Për të gjithë ata që duan të bëjnë pjesë e emisionit, do të keni mundësi të na gjeni në Instagram, pikërisht me të njëjtin emër që ka dhe emisioni Time to Play. Ne aty do të postojmë gjëra rreth emisionit, por të gjithë ju që keni dëshirë të bëni pjesëmarrës, normalisht ky si emision ka fitues, ka dhe humbës. Por ju mund të na shkruani nëse keni dëshirë dhe të vini të argëtoheni këtu me ne. Normalisht çdo javë ne do të kemi të ftuar.
Emri i faqes tonë të Instagramit do të afishohet edhe në ekran që ju ta keni edhe më të lehtë për ta gjetur. Ndërkohë në faqen tonë të Instagramit, përveç fituesit dhe humbësit që ne do të shpallim këtu, ju do të votoni se kë skuadër keni pëlqyer. Të kuqen? Sigurisht. Apo blun, normalisht. Sidomos me ato vizitimet e mia jam e sigurt dhe kam një paranditje kush do fitoj. Ndoshta mund të na vitet ndonjë ftesë për fiturante tani. E kurula që bëra unë me ato vijat aq të drejta, nuk e çati shash. E drejtë edhe kjo, po Në ato gjithsesi pemët që se çfarë kërkonin Po mirë, sa të dukej si një shkallë, më mirë, thashë do t'ja pem që të kuptoj që ishte diçka në natyrë. Ne por i komentojmë pak ato çfarë ndodhi gjatë emisionit, por unë do të them që jam kënaqur vërtet edhe si emisionin i parë. Edhe ne patëm ne unaqë, po duhet të pyesim gocat në fakt si u ndjen sot në Jam të emision. lumtur që jemi pjesëmarrëse në emisionin e parë këtu ai. E sartuam me juve ishte Faleminderit, kënaqësi që Unë jam e kënaqur, po jam 100% sa të fitoj lojën. Kam luftarak. Më pëlqejnë këto shpirtra luftarak në lojë se bëhet më interesante, më atraktive. Okej. Unë mbaroj se s'kam më vlerë fjalët e mia. Vazhdoj. Bravo. Jo, nuk Do bjer. Jo, nuk do bjeri, do bjer me ju. Bravo. Okej, bravo. Do të seriozisht? Jo, po nuk është Ra. Jo, nuk lau. Kujdes. Prit. Mos e sjell se do thot pastaj që e preke përsëri. Bravo. Nuk ka ujë. Unë tani jam Ra. atë pikon. Do të bjer. E Nuk do sigurt. bjeri. Të thash, do bjeri. Nuk do bjeri. Më duket se ti ku magjia e fjalës. Jo, Ora, guri. Do vazhdojmë. Do vazhdojmë. Është pak me hile, po gjithsesi Jo, e sheh? nuk hejdor. Një kurti. Tani nuk ka kur e vendosa unë, si bie. Okej. Megjithatë ne që ta bënim pak më interesante me thënë të drejtën, le ta cilësojmë pak të pjesën që ta bënim më interesante e vazhduam, domethënë se meqense nuk e ra. Por në momentin që ti vendose guri dhe të ra, sigurisht që është humbje. Pavarësisht se dëshira jonë që të vazhdonte. Megjithatë, Kemi mbritur dhe në fund të emisionit, Vazhdoj, por Elena. ne do të japim ato çka kemi përgatitur, diçka simbolike për të ftuarat po, ne kemi disa dhurata që emisioni Time to Play Bezi andej. i je për fituesit dhe për humbësit. Janë thjesht disa logo, por që do të mbetem kujtim për ju që keni qenë pjesëmarrëse në emisionin Time to Play. Shumë faleminderit që ishit sot, Nuk më do pak. të tregoj edhe nga kamera pak, ndërkohë më ta vashti. Këto janë tuaja, faleminderit që ishit pjesë diçka të lojës. simbolike. Mirë, ndërkohë Bezi ka në duar edhe dhuratën për fituesen për lojën e parë në Channel 7 këtu në emisionin Time to Play. Unë në fakt kam kënaqësi që në duart e mia të mbaj një lek tradicional i cili vjen nga Pirpiri Store, e punuar me duar dhe e qëndis po kaq bukur nga duart e këtyre zonjave në ngjyrë të arta. Faleminderit Pirpiri Store dhe faleminderit dhe fitueses Fjoranda Gjoça. Faleminderit shumë për Ndërkohë një dhuratën. falënderim tjetër shkon për butik Natalia që është kujdesur për veshjet tona gjatë mbrëmjes së sotme, gjithashtu dhe ju keni mundësi të gjeni veshjet tuaja të preferuara aty. Ne tashmë kemi ardhur në minutat e fundit të emisionit. Ju falenderojmë të gjithëve që qëndruat me ne në këto minuta ku ne patëm debate, patëm argëtim këtu midis nesh. Por më rëndësishme është që a u kënaqët ju? Po. Kënaqem shumë, doam të falenderojmë juve, si për lojën e bukur që edhe për kohën e bukur që kaluam, edhe për dhuratën që fitua unë. Vetëm unë. Mund ta bash dhe ti gozoni të Faleminderit. Sa që ta shkoj të jelem, do më kujtohet emisioni juaj. Por gjithashtu ke edhe këtë që e ke me logo. Po, sigurisht edhe. Që do vjen në Në komodinë. rregull. Ne pra tashmë jemi në fund, ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët, bardhërishihemi sërish të mërkurën e ardhshme, deri atëherë kalofshi sa më bukur. Natën e mirë. Mirupafshim. mirë.